Mirëmbrëma të gjithëve, shihemi së bashku në Klinika 24, tashmë në një dritare të re informative. Do të jemi përsëri së bashku me informacion dhe këshilla të dobishme rreth shëndetit, sepse kemi kuptuar që shëndeti vjen gjithmonë i pari. Do të kisha kënaqësi të hapja këtë sezon emision të parë me profesoresh Naja Daçomon, është shefe e shërbimit infektiv, dhe me doktoresh Silva Bino, është shefe e departamentit të sëmundjeve infektive. Duket si kur kohët e fundit kemi një shtim të rasteve me COVID. Por vjeshta po afrohet, shkollat janë hapur, si do tjetë situata? Do të bashkohen virozat e stinës, që këshillojnë mjekët e ftuara në studio? Si që dhe ju njoftova më parë, me në është bashkuar në studio profesoresh Naja Daçomo, shefe shërbimit infektiv, mirë se erdhe në studio, mirë se erdhe mbas një kohë të gjatë. Kënaqësi shumë e madhe që u ritakuam bashkë mbas kaq kohësh dhe juroj suksese në emisionin. Me këmbën e mbarë, me këmbën e mbarë. Të shpresojmë. Doktoresha, besoj nuk ka njeri që kur të prezantoj që nuk të nje emrin dhe kontributin për vite të gjata pune, por sidomos pas një pandemie, si të thua shi vuri vulën pandemia. Pandemia ndryshoi jetët e të gjithve, pasi gjithë bota e ndryshoi këndvështrimin. U duk, doktoresha, si kur e lam bas krave. Me gjitha të, në gusht, si kur u rritën shifrat, statistikat, shprehin shqetësim, OBSH-ja e mbështet këtë shqetësim, e sheh situatën në vëzhgim dhe me shqetësim. Që mund të themi? E vërteta është që një histori të shkurtër të COVID-19-s, pa çka se është e njohur për gjithë njerëzit, edhe për teleshikuesit tuaj, por nga 2020-a deri sot që flasim, ne nuk kemi pasur asnjë ditë pa pacient me COVID-19. Sigurisht, ringritja e problemit është sepse është shtuar numri i rasteve në botë, është shtuar numri i rasteve në Shqipëri, dhe natyrisht është shtuar numri i rasteve të shtruar në spital. Nuk është në një shtesë e madhe, rreth 14 pacientë janë të shtruar në këtë periudhë kohore, pra 3 hynë, 4 dalin, pra kjo është diferenca apo trendi në kohë, dhe kjo tregon që jemi në një situatë që po rritet numri i rasteve me COVID. Dhe ku ka spitali kaq të shtruar, është e padiskutueshme që shërbimi parësor, apo kudo ku janë në Shqipëri, ka persona që janë të smur me COVID-19. Sigurisht që spitali është një pikë referimi për të smurët me situata pak më të rënduara nga ana mjekësore, që duhet të vlerësuar si pjesë, dhe pjesa tjetër, natyrisht që kalon format të leta, ose me disë të letës edhe të mesmes, që e kalon në kushte shtëpije, me mjekime nga goje. Dhe ato që pak a shumë u mësuan dhe dihen në popullat, ju dëgjova, spitali, shërbimi, infektivi dhe sigurisht që mbas këtyre fjalve ka një numër të madhë, të themi mjekësh që janë në shërbim, ju jeni shefe këti shërbimi. Duket si kur ne mësuam infektivin gjatë pandemis, por jo, doktor, isha një gam e gjërë së mundjesh, vitet të tëra pacient që ka nevoj për shërbimin infektiv. Letë flasim pak për infektivin, sot. Exact. Atere, natyrisht që historia e ati spitali fillon në jashtëzakonisht vite më parë, me mjek të shquar që e kanë drejtuar dhe unë të bëjë një përmbledhje të shkurtër të asaj që ka drejtuar dhe drejton në shërbimi infektiv apo spitali infektiv. Shërbimi është termi i asaj që ofrohet nga ana profesionale, spitali është ndërtesa që është ofronë shërbimin ndaj pacientëve. Sëmundjet infektive kanë një larmishmëri të madhe në botë, sigurisht edhe në pjesën e Shqipërisë, duke filluar nga dëmtimet e sistemit nervor qendror, që në termin e zakonshëm janë meningite, pra unë po dua ta thjeshtoj pak emërtesën e sëmundjeve për të qenë kuptueshme për teleshikuesin. Së dyti janë infeksionet e mushkrive, pra dëmtimet e mushkrive në infeksione të natyrës virale ose bakteriale, janë infeksionet e zemrës, si që janë cipat e zemrës që infektohen nga mikrobet të ndryshme,
janë infeksionet e tubit tretës, heqja e barkut, të vjellat, apo dhimbja e barkut, janë temperaturat me origjinë të panjohur, janë infeksionet e lëkurës, që janë infeksione me temperaturë të lartë, dhe pa tjetër që janë infeksionet e veshkave, apo dëmtimet e mëlqisë, si që është verdheza, dhe pa tjetër, dhe që quatë smundja jo më e shekullit, sepse ka kaluar shekullin, infekcioni HIV AIDS. Pra smundja infektive është me larmishmëri të madhe. Me të gjithë këto që dëgjova, doktoresha, po thuaj se gjithë trupit, të gjitha organet... Infektohen. Infektohen dhe pas ka nevojë për infekcionistin. Pa diskutim fare-fare dhe andaj ai spital është rikonceptuar nga e para, me standarde shumë bashkohore dhe me thënë të vërtetën, këtë e themi me zë shumë klartë që jemi shumë të kënaqur që është bërë, sepse së pari është bërë për të shërbyer njerëzve me standarde shumë të mira dhe pikërisht për të cituar atë që unë fola pak më parë. Gjithë këto lloj infeksionesh sigurisht duan ambiente që mos përhapen nga një dhomë apo nga një vend në një vend tjetër brenda shpitalit të infektiv. Dhe këto standarde janë që dhomat janë me standarde nga ana epidemiologjike që mos kesh përhapje të infeksionit nga një smurë te tjetri apo nga një dhomë në një dhomë tjetër. Pra dhe që në konceptim ato konceptohen për shërbim infektiv. Do të thënë pandemia bëri që edhe në botë të ketë rikonceptime të spitaleve, sepse ti nuk mund të mbash spitale rezerva për situata caktuara. Ndërsa bërja e spitaleve me ato që quhet dhoma presione negative, me ndarje të veçanta, bën të mundur që në çdo lloj situate ti e ke pjesën për ta menaxhuar mirë, jo vetëm nga ana mjekësore, por mbi të gjitha për të parandaluar një infeksion që mund të kaloj nga një person të një person tjetër. Dhe ky do të citoja që është një standard shumë i lartë i spitalit të bërë pikërisht me këtë pjesë. Dhe andaj, infeksionet që kaloj njerëzit apo shtrohen në spital me ato që unë citoja pak më lartë, nuk kanë asnjë lloj rreziku të kalojnë dhe një person tjetër... Tjetër, pikërisht këtë doja tu pyesja, do me thënë në bazë të këti standarti, ti ull edhe së mund shmërin, që rezikon të transmitimin e së mundjeve... Pa diskutim, pra në një dhomë mund të rinë një pacient me COVID, dhe në një dhomë tjetër mund të rinë një pacient me meningit, pa pasur rezik, sepse dhomat kanë presion negative që aji mikrobi që është shkaktar për këtë, ose për këtë, aspirohet, pra po flas pak me terma inxhinierike, që s'është fusha ime, pa për treguar që ky është lloj standard, pra standard nga ana mjekësore, jo thjesht ana vizuale, që ajo ka vlerën e vet sigurisht, po për mua nga ana mjekësore është standardi i kushteve epidemiologjike, pikërisht në fushën e një spitali apo një shërbim të mirëfill të infektiv. Pra është me standarde shumë bashkohore, që mos kesh frikën, pra, edhe trajtohesh në mënyrë komode, dhe e dyta nuk e riskun e transmitimit të infeksionit, që është diçka që duhet të vlerësuar fort nga ana mjekësore. Sepse ne gjithmonë në emision, unë e them ne flasim me statistika, po mbas çdo statistike është një jetë njerëzore dhe pa diskutim. Të flasim këtu për pacientë që mbas i duhet të jetojnë me HIV-in dhe të vinë dhe të bashk shoqërohen edhe të themi pastaj infeksione apo të tjera mendosa sa e rëndë do të ishte drama. Exact, këtu kuptohet dhe rëndësia e kësaj, e këti investimi që është bërë në spital, e përsëris nuk është thjesht investim nga ana vizuale, por është investim nga ana profesionale mjekësore për të mirë mjekuar pacientët që shtrohen në kushtet e spitalit. Dhe kjo besoj është më e mira për pacientët. Le të kthehemi pak përsëri tek COVID, shkollat kanë filluar. Doktoresha, ndërkohë jemi pothuajse megjithëse është ngrot, akoma është vap, ne po hymë në vjesht dhe vjesht asjellë edhe ato që dikur queshin virozat e stinës, po tani duket si ju ka rënë pak rëndësia. Që mund të themi për COVID-19 dhe virozat e stinës? Bëjmë gabim që i nënvlefsojmë virozat e stinës, doktor Isha? Shiko, ka një problem që ramiti i asaj që në verë janë këto smundje dhe në pranverë janë këto dhe në vjesht janë këto dhe në dimër janë këto. Jo, COVID-i përzgjedh që pikun e vetë, pak të në këtë periud kohore që ne e njohëm, e ka
në muajnë djetor, e ka në muajnë gusht, pra përbën në përzjedhje që janë të qudishme nga ana pëtejnë midisore, nga ana e temperaturave. Sigurisht që ka viroza stinore, që janë të njohura në tërë botën, por ajo që duhet theksuar është që gjatë se kohë që ne kemi infeksionet të ndryshme, të organeve të ndryshme, midis kësaj ka hyrë edhe COVID-i. Mm-hmm. Do të thotë që nëse ne dikur COVID-in e identifikonim me vështirësi në nuhatje apo në shijimin e ushqimeve, sot ka rënë kjo lloj ankese. Pra, personi mund vi me çrregullime të tubit tretës, siç është të vjellat, të heqja e barkut, dhe nga testimi që bëhet, identifikohet që ky person është person me COVID-19. Pra, po flas për kategorinë që ne deri dje e identifikonim si një infeksion të zakonshëm gastrointestinal që ndodh në sezonin e verës. Ndërkohë që në këtë sezon ne po kemi raste që po shtohen me COVID-19. Veç sëmundjeve që janë që kanë kontinuitetin e tyre për pra pjesën e sëmundjeve. Pra me shkuptova, simptomat kanë ndryshuar dhe nuk ka më të themi një të prerë me thika, po nëse themi është kjo simptom mbrapa. Eksakt. Do të thotë që në qoftë se ismuri ka probleme të frymarrjes, sigurisht që vëmendja më e madhe mbetet te COVID-19. Por nuk është vetëm ajo pjesë. Në qoftë se ne flasim për COVID-19 sot, duke qenë se është sëmundje infektive virale që prek të gjitha organet në njerëz të caktuar, atëherë duke prekur të gjitha organet, ti kupton që nuk është thjesht që ti ke pak rrufë, ke pak temperaturë, ke pak dhimbje muskulare, që kjo është realja. Dhe është në shumicën e rasteve. Por spitali flet, pra ne që jemi spital, pikasim rastet që janë më problematike nga ana mjekësore. Dhe nëse një ismur vjen me dëmtime të sistemit nervor qendror, siç është encefaliti, pra infeksioni i trurit, që ka ardhur nga COVID-i, ose siç është hemorragjia cerebrale, që ka ndodhur nga COVID-i, në kushte COVID-i, atëherë e kuptoni që graviteti është më i lartë, ose siç është aparati, pra zemra, mm-hmm. që mund të kemi atë që quhet sindromi koronar akut, apo infarkti i miokardit, që fillon mbas një apo dy ditëve që personi është prekur nga COVID-19. U dukë sikur me zorë prisnim të gjithë ditën që do të kthehej në endemi, apo do të ishte si një grip i thjeshtë, do të ishte si virozat e stinës, dhe base edhe me vaksinat, me vaksinën e updateuar tashmë, duket sikur kemi arritur këtu. Megjithatë, unë ju dëgjoj që prapë është ky kontingjenti i cili rrezikon më shumë për t'u hospitalizuar. Dhe le të ndalemi pak tek këta. Duket sikur ul vëmendja, duket sikur nuk e vlerësojmë rolin e vaksinës. Doktoresha, për zgjedh COVID-i të ndërlikoj të disa persona, është e vërtet që të themi ata që vuajnë nga sëmundje të tjera, kronike, moshat e treta, janë më të riskuar? A është ky kontingjenti ai që hospitalizohet në fund fare? E vërteta është që ky është grupi më vulnerabël, por e dëgjuar në term të përgjithshëm që prek më shumë moshat e treta, prek më shumë ata që kanë sëmundje kronike, veshi njerëzve është mësuar dhe e anashkalon. E ul vigjilencën. Duke thënë dy shembuj, unë do të bëj pak më konkrete për t'ia kuptuar. Në qoftë se një person ka një sëmundje për të cilën është operuar, siç është zemra, dhe ka bërë ndërhyrje kirurgjikale dhe ka dalë me sukses, dhe ai personi nga takimi me familjarët infektohet dhe sëmuret mbas 5-6 ditëve që ka bërë ndërhyrjen madhore nga në zemër, duhet të kuptoni që është një histori shumë e vështirë. COVID-i, sepse e gjen një person të lodhur me rënje të mbrojtjes së të vet, se ka kaluar një situatë të vështirë dhe ti sa pret suksesin e asaj që ka ndodhur, kënaqësin, gëzimin që ka dalë me sukses, të mbi vendoset një infeksion i cili mund të ketë një ecuri që ndron komplet rrjedhën e jetës së atij personi. Ose në qoftë se ti ke një smundje akute të gjakut, pra një smundje të rëndë, ose një smundje serioze të gjakut, po e them si shëmbull, jo se është konkrete.
Në që ose ke një leucemi, besoj është një term i digjuar, i digjuar paka shumë të njerëzit, dhe i duke bërë mjekimin tënd në ecurin tënd e normale, në që ose në mes të mjekimit, ti infektohesh, cënohet diçka. E para cënohet shëndeti, e dyta devijohet mjekimi për sëmundjen tënde dhe orientohesh për të mjekuar për COVID-19, dhe ti je një person vulnerabël për dy element paralel. Me një situatë të ndërlikuar. Një situatë të ndërlikuar, e cila mund të jetë kërcënuese, pra kur ti dëgjon që u smuri njëri që kishte sëmundje kronike, po ky është njeriu që ka atë sëmundje kronike. Dhe çfarë do thonim për të pjesë? A kemi në mundësi për të parandaluar pak të pjesë? Po, ne kemi mundësi, sepse ne kemi një zakon që quhet i mirë, pra dashuria që kemi për njerëzit tanë, kur shtrohen në spital, kur dalin nga spitali, por duhet hequr dorë nga vizitat pa fund. Në fakt, duket një gjë shumë e vogël. Në fakt është pjesë e mentalitetit, por duket sikur kohët kanë ndryshuar, ë? Është mentalitet, është dashuria që keti për njerëz të tu që i ketë afërt, por krahas dashurisë duhet mendosh që ti mund të jesh një potencial person që mund t'i çosh, pra nipi, mbesa, vajza, djali, halla, apo tezia, mund të çojë virusin. Dhe nga dashamirësia që ke për ta parë njeriu tënd, ndërlikon situatën. Mund ta rëndosh dhe ai person ti sënohet jeta, sikurse ne shohim në përditshmërinë tonë. Dhe le të shërbejë edhe ky një, si të themi, një mesazh për të gjithë që më të rezervuar të themi, sidomos në rastet këtyre sëmundjeve, për të vizituar në ambiente spitalore apo qoftë edhe ata që janë duke e kaluar në shtëpi, më të rezervuar, sepse vërtet është një gest dashurie, thotë doktoresha, po ne aty mbi vendosim dhe ngarkojmë situatën. Doktoresha, në një artikull që lexova, thoshte që në morinë e artikujve, se tashmë ka për shëndetin të gjithë, lexojmë për shëndetin. Vaksina ndihmon në mos hospitalizim gati në 30-40%. Pra, mua më duk një shifër e larë, do më thënë e konsiderushme për mirë, nëse ne vaksinohemi, ne shpëtojmë nga hospitalizimi, jam korrekte te kjo, apo ka plus minus? Je korrekte, pjesa më e madhe e atyre që shtrohen në spital janë persona, pra shumica, mbi 90% janë persona që nuk janë vaksinuar. Asnjëherë, dhe sot, koncepti është që me qënë se ti e vaksinuar në 2021-in, sot ti e 2023-i. Dhe nuk quash më njëri i vaksinuar, ti quash njëri që ke bërë vaksinën në vitin 2021. Dhe prandaj sot po theksohet fort pjesa e dozës booster apo kujtes. Pra, kujtesës. Kujtes do themi, apo doza që potente e sezonit. Më mirë kjo, potente e sezonit. Potente e sezonit. Të paktën me këtë jemi korrekt edhe nga ana shkencore, edhe nga ana e pjesës e njerëzit mos të rinë me atë qetësin që me qënë se janë vaksinuar, unë do rinë diferent. Unë sigurisht nuk dua të përhap panik, duke thënë që situata është alarmante, e shumë e shumë gjëra tjera. Por, që të mbrojmë shëndetin e njëri tjetrit, sidomos të njerëzve tanë, pra për t'i kujtuar shqiptarve që mos jenë të mbushura spitalet me familjar për jashtë, pa fund, pra të zhvillohim pak të kjo pjesë në kuptimin e mirë, për të parandaluar pikërisht ato që po ndodh sot, rritjen e numrit të rasteve. Ne nuk themi asë të rinë me maska gjithë njerëzit, por po të shikosh në përspitale, të smurët që kanë probleme serioze e mbajnë maskën. Sepse u vërtetuaj që të mbronë të me vërtet. Por familjarët e tyre nuk e mbajnë, dhe në qofë se e mbanë pacienti dhe familjari nuk e mbanë, ti nuk e bërë gjë. Pra ti mbrojsh vetë, por nëse ti e familjari, pra fëmija, apo njeriu më i afërt, atëre mbroje pak të personin kur është i smurë, pikërisht nga prurja që ajo që thatë juve, ne po përshtatem me virusin dhe jemi përshtatur. Për fatë mirë, nuk kam masa për të thënë vonja e maskave, mbyllja, pra janë një kohë e kaluar. Por që të mbrohesh në kohën që jemi sot ndaj COVID-19, dhe do them dhe një gjë që në spital janë kryesisht ata që kanë sëmundje kronike. Kronike, pikërisht, por, ai kontingent. Ka dhe mosha të reja, 20 vjeçarë, ka gra që janë shtatzën, ka persona që bëjnë hemoragji, si që është melena, dhe në qofë se ti bën melena, dhe je
pozitiv me COVID-19, ti do rish i shtruar në spital. Do rish i shtruar në spital, nuk dije si shkon e curia jote. Pra, duken si element të dëgjuar, të kaluar, por që të privojnë nga marja e disa ndimave mjekësore që janë të rëndësishme. Një grua për shumë që ishte gravide, e cila për fatë mirë bëri e curit të mirë. Nuk detyruam ta të nxisnim pra nëpërmjet obstetërve lindjen parakoe, sepse ishte në kushte jo të mira nga ana shëndetësore. Prej Covidit? Prej Covidit, po. Ishte në muajin e fundit të muajit të 8, fillim muajit të 9 dhe u nxit lindja pikërisht për të sfrutuar shëndetin e nënës. Mendon sa detaj domethënë si ndryshon jeta një njeriu vetëm nga një rrethan, doktoresha, nga një të themi nga një virus siç është Covidi që u ul vëmendja dhe duket u harrua, u duk sikur nuk kishte ekzistuar. Nuk është, domun prandaj e citova që spitali nuk ka qenë asnjëherë pa asnjë pacient me COVID-19. Nëse përmend gruan gravide, do thotë që ajo grua që ishte shtatzën, që sot është mirë, dhe ajo dhe edhe e fëmija e saj, e ka pasur kohën për të vaksinuar në gjithë të periudhë kohore. Natyrisht është dhe miti i vaksinave që sa po, sa jo, frika e tjera me radhë, do thosha një gjë të rëndësishme që besoj se vlen. Stafi që ka punuar dhe punon të ne, që më lejo të falenderoj, sepse unë s'do resh të falenderuar i gjithë kolegët dhe kushdo armat që ka punuar në shëndetësi me COVID. Meritojnë luar trokiti, e vërtet është fronti më i vështirë. Fronti më i vështirë dhe ato vajza. Pa të ndërpër, mos harrojmë që dhe ata janë njerëz. Pa diskutim. Do më thonë është një jetë edhe ajo. Pa diskutim. Jo pacienti, por jetë njeriu që sakrifikon ato momente në ato lloj pune të vështirë. Në luftë që kanë qenë dhe ka plot nga ta që kanë lindur fëmi, pra doktora, apo infermiere, apo djem, pra moshat të reja dhe kanë qenë në COVID, janë vaksinuar dhe kanë lindur fëmi të shëndetshëm. Pra frika që bërja e vaksinës mund t'japi 1, 2, 3, 4, e tjera më radhë bje poshë sepse një grupi madhë, stafi që punon të ne, apo në vënde tjera, por të paktën flasë për ata që i kam parë me sytë e mi, kanë lindur fëmi mjaftë të shëndetshëm, duke qënë edhe në kushte vaksinimi, apo në kushte edhe të... A që më të për që vit pas viti dhe vaksina sa vjena dhe të themi, ngushtohet gama, i drejtohet varianteve, nga gjitha jo gama i gjërë që ishte në fillim, ta shmëgjemi dhe duke... Dhe në fundit, parandërimi më i madhë, sot është vaksina. Vaksina... është pa diskutueshme, ti nuk mund të rish një njeri izoluar në një ishull vetëm, pa njerës, vetëm po zgjodhe të bësh të lloj jete, gjë që jo shumë veta mund ta bëjnë këtë gjë. Jo, ajo është gati jo jetë, jo reale. Jo reale, kështu që pjesa e vaksinës është element shumë i madh për të parandaluar në maksimum në shumë grup mosha, po sidomos në ata që kanë sëmundje kronike, bashkë shoqëruese që mund të kenë 1, 2, 3 ose ata që janë shumë të ekspozuar. Por ama, gjithse kush me ndonë që nuk jam i ekspozuar, unë personalisht nuk gjenë një profesion që nuk është i ekspozuar, me thënë vërtetën. Nëse dikush më thotë që këtë profesion është i pa ekspozuar, pra një shofer taksije, një shofer autobuzi, një mësus... Edhe ne, edhe ne, fundi fare edhe ne që duke si kur jemi dy persona, tu nuk jemi dy, edhe ne jemi të ekspozuar. Për të lojë emisioni, kështu që ekspozimi është shumë i lartë. Natyrisht që sa më shumë sensibilizohesh, sa më shumë përshtatesh, sa më shumë bindesh për të qenë i shëndetshëm, dhe mbi gjitha nuk është thjesht për të qenë i shëndetshëm, por për të shpëtuar jetë njerëzish, sot është vetëm vaksina. Dhe aq më tepër kalojnë vitet, aq më tepër bëhen studime, kjo vazhdon dhe mbetet një thënie, të themi ajo që shpëton jetë, mbetet vaksina. Për të pyetur pak për vaksinën e gripit ndërkohë dhe Covidin dhe vaksinën e gripit do vi fundit tetori, do filloj do... Vaksina e gripit besoj se vjen nga fundit tetori, fund tetori, e cila bëhet normalisht bashkë me vaksinën e Covidit. Por, edhe sot që flasim, vaksina e Covidit është disponibël për ta bërë për ata persona
që janë persona më të riskuar dhe duhet dimi gjë. Ne nuk e dim që na pret në jetë për një smundje. Ti mendojnë që sot je mirë dhe unë nuk e bëjë se s'kam asë një arsye, nesër mund të kesh një smundje, që thua sa keq që nuk u vaksinova, sepse kjo më privon nga marja e një mjekimit të duhur, ose rëndon situatën e një smundje të re që ka ardhur pran teje. Falenderoj shumë, doktoresha, po për ta mbyllur, 2-3 këshilla të thjeshta, juve vërtet jeni dhe punoni me rastet më të vështira, po një pjesë e madhe për fat të mirë e kaloi në COVID-in lehtë, në shtëpi, si të thuash edhe duke u vetë mjekuar. Kur është këmbana e alarmit që a ka një moment të caktuar kur unë e kuptoj që nuk po shërohem në shtëpi dhe unë më duhet të shkoj drejt spitalit? Kemi 2-3 këshilla të vogla? Pa diskutim që pjesa më e madhe kalon lehtë. Unë personalisht gjykoj që ata njerëz që kanë gjirje zëri, që kanë rrufë të madhe, të rinë pak më larg personave të tjerë, se nuk është ndonjë gjë e madhe, të distancohesh pak nga njëri për një apo dy ditë, që mos bësh njëri transmetues i virusit. E dyta, në qoftë se ke temperaturë 38, janë pa diskutim ato vetë mjekimet që quhen normale nga ana mjekësore. Zgjatja e temperaturës në shifra, pra në ditë dhe në nivel temperature, pafuqia për të shkuar në tualet, që janë element shumë vegjël, pra pafuqia për të shkuar në tualet, një njëri që e ka bërë, është një gjë rutin, pra është diçka fiziologjike për njëriun, janë dy element të vegjël që duhen marrë në konsiderat për të menduar. Për të qenë këmban alarmi, pa diskutim për të shkuar të mjeku i familjes, për të orientuar dhe pa diskutim në qofë se ndodhë vështirësia, pra fillon sinjali i vështirësis, qofë dhe minimale i frymëmarrjes, është sinjal që duhet të kërkosh ndihmën mjekësore si pas sistemi të referimit, ose në qofë se situata agravohet në mënyrë të papritur, në përmjet qendrës kombëtare të urgjensës. Dhe numrat urgjensës, ti kërkon ndihmë për të ardhur. Pra, doktoresha i specifikoi një temperaturë që zgjat në ditë dhe zgjat edhe të themi në ato gradët. Një pafuqishmëri e cila zgjat, por sidomos vështirësia në frymëmarrje, le të shërbejnë këto si këshilla të themi dhe të themi disa ndihmesa të vogla për popullatën. Kjo është një këmban alarmi. Më lejo të them edhe diçka që ndërkohë që flasim për COVID-in sot, ne kemi ata që kanë COVID-in e zgjatur. Long COVID. Pra, ne kemi një situatë që kemi ata njerëz që kanë kaluar COVID-in dhe akoma kanë ankesa nga ajo historia e kaluar kohë më parë, dhe një ankesë e cila është lodhja e madhe që kanë ata njerëz, dhe thonë, akoma unë jam i lodhur mbas COVID-it. Dhe ti si mjekur e dëgjon, e quan simptom jo shumë të vlefshme, kurse ai që e ka një gjë madhore, sepse po si prishet cilësia jetës, sa i jeton, jeton në shoqëron gjatë gjithë ditëve të veta. Mbase për long covid meriton të bëhet edhe një emisioni veçantë, pra ti ke këtu sepse long covidin dhe këtu ke ardhjen, pra shtimin e rasteve me covid 19, kështu që të bashkuara bashk vlejmë jo për të trembur njerëzit, që të jemi pak realistë. Për të qenë të kujdesshëm, doktore. Për të rritur vigjilencën, që vigjilenca për të parandaluar është element shumë i rëndësishëm për të qenë sa më i shëndetshëm dhe sa më mirë në përshoqërinë ku jeton. Le të përpiqemi të gjithë. Falenderoj shumë që ishe këtu. Edhe falenderoj shumë për ftesën. Faleminderit. Publicitet, mos u largoni, ne kemi akoma shumë për të thënë.